Korenë e Jugut. Pra janë vende që kanë bërë marrëveshje të jashtëzakonshme tregtare me ne. Gjithashtu ka patur një sukses në tregjet e bursave. Pra nëse Shtetet e Bashkuara kanë sukses do të keni edhe ju. To the world's worst polluters. They are indeed polluters. Under Sleepy Joe Biden, new domestic oil and gas leases fell by 95%. Think of that. And they wonder why was gasoline going up so fast. Gjatë kohës presidentit Biden, çmimi i naftës u rrit ndjeshëm, ndërsa sot ai ka shënuar ulje. That had no idea what the hell they were doing. Under my leadership, US Gjatë leadershipit tim, prodhimi i naftës është arritur ndjeshëm. 730,000 barrels a day, and last week we picked up 50 million barrels from Venezuela alone. Dhe gjithashtu kemi marrë 50 milion fuqi nafte nga Venezuela. 20 vite më parë Venezuela ishte një vend i shkëlqyer, më pas pati probleme dhe ne po e ndihmojmë. Këto fuqi nafte do t'i ndajmë me Venezuelën sigurisht. Dhe Venezuela do të ketë sukses financiar. Mbas sulmit, ata thanë le të bëjmë një marrëveshje. Venezuela do të bëjë më shumë para gjatë 6 muajve të ardhshëm. Kompani të mëdha nafte do të investojnë atje. Leadershipi i vendit është të treguar bashkëpunues. Çmimi i naftës ka rënë poshtë $2. Then we'll soon be averaging less than $2 a gallon. In many places it's already down. Në shumë vende ky çmim është ka shkuar në $1.95. Numbers that nobody has heard for years. Actually since my last administration. Që mbas administratës time të fundit, I've signed an order directing and kam nënshkruar një sër rregulatorësh për reaktorët e rinj bërthamor. Nuk kam qenë një mbështetës i madh i këtyre reaktorëve për shkak të rreziqeve, por ne jemi në botën e energjisë bërthamore dhe po drejtojmë botën në inteligjencën artificiale. President, she respects what we've done in part because I've allowed these big companies building these massive buildings to build their own electric capacity. They're building their own power plants, which when added up is more than any country anywhere in the world is doing. I read recently an article in the Wall Street Journal that China's creating so much energy, and they are. I got to hand it to them. But we're creating as Ne much po krijojmë and we're letting them. kaq shumë investime My idea. I said you can't create this sa i much përket energy. inteligjencës artificiale. Gjithashtu kemi arritur fuqinë e energjisë në vendin tonë. And I came up with the idea, you know, you people are brilliant, you have a lot of money. Let's see what you can do. You can build your own electric generating plants. Ju mund të ndërtoni fabrikat tuaja të automjeteve elektrike. They didn't believe it. Ata nuk e besuan dhe I thashë jo, mund ta bëni, They didn't have the plant. They said, we por ata nuk kishin fabrikat I'm not kidding, you're going to have your approvals within 2 weeks. dhe ne I miratuam Nuclear will take 3 weeks. ndërtimin e këtyre fabrikave. Veçanse unë pata një fitore
të jashtë zakonshme European nation that pursued the Green New Scam, perhaps the greatest hoax in history. rritëm edhe shpresat më të mëdha në histori. Every time that goes around, you lose $1,000. You're supposed to make money with energy, not lose Pra ne duhet të fitojmë para me energjinë dhe jo të humbasim. Këtu në Europë kemi parë të majtën radikale e cila po prodhon shumë më pak energji. Marr shembullin e Gjermanisë. Solving the problem. He's going to do a great job. But what they did before he got there, I guess that's why he got there. And electricity prices are Çmimi i energjisë 64% higher. Është 64% më i lartë. Britania e Madhe prodhon 1/3 e energjisë. And they're sitting on top of the North Sea, one of the greatest reserves anywhere in the world. Rezervat e detit të veriut janë ndër më të mëdha. Why their energy has reached catastrophically low levels with equally high prices. High prices. Por çmimi i energjisë Think of that, 1/3 nuk ka pësuar rënje. on top of the North Sea, and they like to say, well, it's depleted. It's not depleted. It's got 500 years. They haven't even found the oil. The North Sea is incredible. They don't let anybody drill. Environmentally, they don't let them drill. They make it impossible for the oil companies to go. They take 92% of the revenues. Pra është kaq e vështirë për të patur shpime në detin e veriut. I want Europe to do great. Dua që Europa të ketë sukses, Sitting on one of the greatest energy sources in the world, and they don't use it. sepse ata kanë burime energjetike, por nuk i përdorin. Prices have soared. Çmimi i energjisë është 139%. arritur 139%. All over Europe. There are windmills all over the place, and they are losers. Pra, këto vende po shënojnë humbje. A country has, the more money that country loses, and the worse that country is doing. China makes almost all of the windmills, and yet I haven't been able to find any wind farms in China. Did you ever think of that? It's a good way of looking at it. They're smart. China is very smart. They make them, they sell them for a fortune. They sell them to the stupid people that buy them, but they don't use them themselves. They put up a couple of Kina është duke shënuar përparim në aspektin energjetik. They use a thing called coal mostly. China goes with the coal, they go with oil and gas. They're starting to look at nuclear a little bit. Kina po shikon, po hedh vështrimin edhe nga energjia bërthamore. I think really that's one that they wouldn't be surprised if it stopped. They are shocked that it continues to go. They're very friendly with me. They're shocked that people continue to buy those damn things. They killed the birds, they ruin your landscapes. Other than that, I think they're fabulous, by the way. Stupid people buy them. The consequences of such destructive policies. Pasojat në natyrë të politikave shkatërruese kanë shënuar rritje. Shtetet e Bashkuara kujdesen shumë për popullin e Europës. From Europe, Scotland and Germany, 100% Scotland, my mother, 100% German, my father. Unë kam një nën nga Skocia dhe baba Gjerman dhe dua që këto vende të kenë sukses. Çështja e energjisë, çështja e migracionit duhet të jenë çështje kryesore për Europën. Europa duhet të bëjë punën e saj në këtë fushë, por ata po vetë shkatërrohen. Europa është një vend shumë i bukur. Ne duam që Europa të jetë e fortë. Këto janë çështje të sigurisë kombëtare.
more clear than what's currently going on with